Për zhvillimet e fundit në vend, Partia Socialdemokrate ka realizuar edhe një aksion simbolik. Këtë herë ka akuzuar ushtruesën e detyrës së presidentit Vjosa Osmani se e ka kthyer presidencën në nëndeg të vetëvendosjes. Ndërkohë zyra për media e presidencës ka reaguar ndaj aksionit të sotën të PSD-s. Ndër të tjera, në reagim thuhet se rivaliteti politik nuk duhet të përdoret për diskreditim të institucioneve të shtetit. Kjo është pankarta e cila u vendos të martën në hyrje të objektit të presidencës. Aktivistë zyrtar të Partisë Socialdemokrate këtë bën duke drejtuar kritika për ushtruesën e detyrës së presidentit Vjosa Osmani. Këtë të fundit, PSD-ja e ka akuzuar se ka kthyer presidencën në nëndejt të lëvizjes vetëvendosje. Kurti po do t'i marë krejt, pra krejt institucionet. Dhe këtu Vjosa Osmani po shërben si një instrument shumë i lehtë dhe shumë i përshtatshëm. Në emër të shkapjes po ndodh një instalim i ri në postet kyçe të shtetit të besuarëve të liderit suprem. Në anën tjetër, Osmani është përshtatur shumë mirë me mendësinë totalitare të Kurtit, po përdor metodat e regjimit vjetër, kërcënimin dhe shantazhin. Në anën tjetër, presidenca në përmjet një komunikate, pretendimet e PSD-s i ka vlerësuar tendencioze, duke shtuar se rivaliteti politik nuk duhet të përdoret për diskreditim të institucioneve.